Kandidate për Këshillin Bashkiak në Kellers, Texas, Elda Rata. Do të analizojmë edhe një shqiptare tjetër që po kandidon. Në një intervistë për gazetën Dielli, kandidatja shqiptaro-amerikane Elda Rata prezanton platformën dhe visionin e saj për qytetin Keller në Texas, ku ajo kandidon për Këshillin Bashkiak. Platforma e saj elektorale mbështetet me 3 shtylla kryesore: sigurinë publike, zhvillimin ekonomik strategjik dhe mbështetjen për bizneset e vogla dhe familjet lokale. Sipas saj, Keller është një komunitet me vlera të forta dhe sfida e drejtimit të qytetit është të ruajë identitetin e tij ndërkohë që menaxhon rritjen dhe zhvillimin urban. Rata thekson se përvoja e saj si juriste dhe si përmarrëse në sektorin publik dhe privat i jep një perspektivë praktike për administrimin e qytetit. Ajo sheh kandidimin e saj si një mundësi për përfaqësuar këtë komunitet dhe për të treguar se shqiptarët janë pjesë aktive e demokracisë amerikane. Çdo sukses i një shqiptari është një sukses për gjithë komunitetin tonë, thekson ajo, duke përthirrur që mbështetja nga shqiptarët në Amerikë. Pozicioni i Këshilltarit Bashkiak, sipas saj, është shumë i rëndësishëm për vendimet e marrë në këtë nivel ndikojnë drejt në jetën e përditshme. Elda Rata ka një formim akademik ndërkombëtar në drejtësi, ka përfunduar studimet në Shqipëri dhe në Pace Law School në New York. Aktualisht punon në një kompani që ofron shërbime ligjore për korporata amerikane dhe njëkohësisht është bashkëpunëtare 2 restoranteve italiane në Keller, të cilat i drejton së bashku me bashkëshortin.